Policia e Kosovës ka arrestuar një të dyshuar serb nga Mitrovica e Veriut për përfshirje në sulmin e 29 majt në zveçan dhe ajushtarve të këforit. Në njoftimin e policis, thuët se si i dyshuar i njërë me nofkat në mas dhe rusi, është arrestuar dhe shëshuruar në komisariat, mi dyshimet së është i përfshirje në sulmin dhe i këforit më datën 29 majt. Të lënduar mbetën rreth 30 ushtar të këforit, gjatë për pjekive për të shpëndar protestuasit e grumbulluar para komunës e zveçanit. Zyra për Kosovë në qeverin e Serbise, ka identifikuar të arestuarin se si nedat o. Si pas tyre, arestimi të i është dëshmi se kriministri Kosovës Albin Kurti nuk du dialog apo paqe, por dëshiron të arestu të gjithë serbë dhe të provokoj konflikte jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Në anën tjetër, ministri brendë qëmi Kosovës, Gjelar Zveçla, tha se kushdo që ka organizuar dhe ka shumë pjesë e surmeve të të dalë para drejtësis. Më 31 maj, Gjukata Themelore në Prishtin ka bërë të ditur se zhvendosur masa e para për një muaj për dy personat të arestuar gjaj për lesheve në Zveçan. Da arrestimit të fundit të reaguj dhe lisa serbe, partia më e madhe në Kosovë duke cilisuar atës si rëmbim të një tjetër serbi të nderuar. Lista Serbe u kërkoj misionit të bashkimit e Europian në Kosovë për sundim të ligjit e uleg zë misionit të Natos në Kosovë këfor të vendosin forësat e tyre të sa më shpet që të të mundur dhe të, të garantojnë pashen dhe sigurim për të gjithë qytetarët.